Ylli, jemi në një situatë dohën që janë kushtet totalisht pa barabarta, si ky shembulli që da zoti Shehaj, gata e vjen që ku janë 1000 veta për ballë 10. Në këto kushte që është që ilustroi zoti Shehaj, natyrisht dha opinionin e vet, por po themi panorama është ka një lloj logjike, biologjike. Edhe thelbi është që nuk ka mundësi opozita për të, do më thënë, për qenë protagoniste. Nuk ka mundësi opozita për të pasur besueshmërinë për të dalë, si po themi, një alternativë si është Trumpi me Harrisin. Ose një sfidues reali qeverisë. Po pse nuk e ka? Se, nuk diskutohet që është anormalitet. Do më thënë, tu ka ndodhur dy mandate dhe u tha atëherë, ka një pak të fshet midis Trieste, dhe më thënë, midis Ramës edhe Nanos edhe Berishës, që dy unë, dy ti. Kjo u prish në 2021. Mi po filloj duke unë mësu, edhe u bëhë këshu ves. Problemi është, pse kjo opozit nuk? Dhe ti merë rastin e Shkodrës, se nuk po marim as kuksin e stropojnë, se janë të vogla, ka një gjithë, ka drejtë, zëti Shehaj. Në Shkodrë edhe po patë një gjithë, qyteti është një loj, po themi, lakmusi ose një laboratori ku shef tendencën. Qyteti është, ka qenë serbrator politik i Partisë Demokratike. Partia Socialiste ka marë fshatra. Po, a mos vendosi Ladja Dobraç aty? Apo? Jo fare. Meri procesor balit e zjedheve. Në të gjitha zonat zjedhore, unë e njofë Shkodrën, kam qenë gazetarë, po, e din, edhe i di qendrës e votimit në zona ku Partia Demokratike i kishte bastione. Ka fitu Benel Beci. Kjo ndodhi për shumë arsye, edhe është folë shumë gjatë.